Belind Këlliçi, një nga mbështetësit e Komisionit për rithemelimin e Partisë Demokratike dhe veçanërisht ish liderit historik Sali Berisha, ishte mbrëmjen e djeshme në prezantimin e Ardian Mukës, kandidatit të koalicionit Shtëpia e Lirisë. Në një intervistë për Adrianet, Këlliçi u shpreh se atmosfera e krijuar gjatë kanditimit të Mukës ishte mjaft e ndezur dhe tregon sipas tij nevojën që kanë demokratët në këtë qytet për ndryshim. Sipas tij, është figura e kandidatit Muka ajo që i duhet qytetit. Atmosfera nuk ka fjalë për t'u përshkruar, ju e shihni vetë, ka qenë pjesëmarrje masive e demokratëve. Zoti Ardian Muka nuk është kandidat vetëm, por është kryetari i ri i bashkisë Durrësi duke nisur nga data 7 mars, për këtë jam i bindur. Është një qytetar që më së miri mishëron vlerat e qytetarisë durrësake, të njerëzve intelektual të qytetit, të njerëzve autokton durrësak, por mbi të gjitha të njerëzve punëtor dhe siç e tha edhe vetë, të atyre që rrezatojnë mirësi. Jam i bindur që Ard Muka do jetë një kryetar dhe qytetar i parë i shkëlqyer i Durrësit dhe do t'i japi fund drejtimit skandaloz të tmerrshëm korruptiv të këtyre 22 viteve nga ana e Van Gjush Dakos. Të mos harrojmë që kandidatja e Partisë Socialiste që është përballë është vetë Van Gjush Dako, nuk ka rëndësi a ka emrin e Mirjana Sako apo Van Gjush Dako, përballë është Van Gjush Dako dhe qytetarët durrësak do dinë t'i japin fund kësaj marrëzie që ka 22 vite që betonizon, korrupton dhe i ka marrë të ardhmen këtij qyteti. Ai tha se me Mukën qyteti do t'i kthehet drejtimi i munguar në bashki në këto 20 vite. Këlliçi vlerësoi modelin e përzjedhjes së kandidaturave për këto zgjedhje, model i cili do të përdoret edhe në bashki të tjera për zgjedhjet e ardhshme. 6 mars zoti Muka do të jetë kryetari i bashkisë, për këtë jam i bindur, shihni demokratët, shihni qytetarët që kanë ardhur. Është një nga takimet më të mira që kanë ndodhur në këto 9 vite pothuaj opozitë. Unë kam qenë pjesë e pothuaj çdo takim elektoral të rëndësishëm në qytetin e Durrësit në këto 8 vite opozitë. Dhe jam i bindur që këtë frymë pozitive që ka përcjell këtë radhë, jo vetëm zoti Muka në fakt në qytetin e Durrësit, po të 6 kandidatët e dalë nga primaret, nga shtëpia që garojnë nën siglën e koalicionit Shtëpia e Lirisë, jam i bindur që kanë sjellë një model ndryshëm politik, kanë sjellë një shpresë tjetër, një imazh tjetër dhe jam i bindur që ky model do të përhapet në të gjithë bashkitë e vendit.